Radhë të gjata, nervoz dhe kaos përpara rampave të klinikës Nëna Tereza, një realitet që pacientët e Shkupit e kanë përjetuar për më shumë se 10 vite. Sot ky problem i kahershëm, sipas ministrit të Shëndetësisë Azir Aliu, po hyn në fazën e zgjidhjes. Ai tha se pas shumë muajsh intenzive dhe kalimit të gjithë procedurave të nevojshme administrative dhe ligjore, më në fund kanë arritur një vendim me të cilin zgjidhet ky problem 10 vjeçar. Aliu sqaroi se bëhet fjalë për një vendim për dhënien me qira të pasurisë së paluajtshme përmes marrëveshjes së drejt me qytetin e Shkupit, me qëllim, organizim, menaxhim, rregullim dhe mirëmbajtjen e parkingut në hapësirat e klinikës Nëna Tereza në Shkup. Në fazën e radhës, qyteti i Shkupit do të nisë projektim dhe ndërtimin e garazheve shumë katëshe në këtë hapësirë. Marrëveshja do të lidhet për një periudhë 15 vjeçare, me qira që vlen prej 10% të xhiros totale të realizuar për vit, dhe me të do të mundësohet modernizimi dhe rritja e ndjeshme e kapaciteteve të parking hapësirave në këtë hapësirë. Tutje, ministri tha se me këtë vendim mundësohet riorganizimi hapësinor dhe ndërtimi i garazheve shumë katëshe, ku po ashtu parashikohet monitorimi i plot i parkimit me vendosjen e tabelave informuese digjitale. Me këtë vendim mundësohet riorganizimi hapësinor dhe ndërtimi i garazheve shumë katëshe në qendrën klinike Nëna Tereza në Shkup. Në kuadër të angazhimeve tona për digitalizim, gjithashtu parashikohet monitorimi plot i parkimit me vendosjen e tabelave informuese digjitale, si dhe një udhëzues digital i posaçëm që do t'i orientojë qytetarët drejt parkimit. Gjithashtu, parashikohet rregullim urban dhe hortikulturor i hapësirës së Gjelbërt, shtigje përkombësor me ndriçim, gjithashtu me ndriçim të modernizuar. Aliu tha se do të implementohet edhe i ashtu quajturi sistem parkimi inteligjent, me senzor të integruar në çdo vend parkim për detektimin e vendeve të lira. Gjithashtu do të ketë kamera për regjistrim automatik të targave të automjeteve, aplikacion mobil për rezervim dhe pagesa të parkimit, si dhe lidhje me sistemin fiskal dhe e qeverisje.